Drejtoria e Informacionit të klasifikuar e cilësoi si të papërshtatshëm për të vazhduar detyrën, por Artur Mala i kaloi me sukses vettingun. Gjyqtari i Apelit Administrativ Tiranë, sipas DSIK-s, dyshohet për përfshirje në akte korruptive dhe ka kontakte të papërshtatshme me personazhe të krimit organizuar. DSIK pretendon se Mala i ka favorizuar palët në proceset kundrejt rishfetit, si dhe është përfshirë në korrupsion kur ishte kryetar i Gjykatës së Vlorës. Gjatë seancës dëgjimore ditën e martë, ONM i bëri pyetje të shumta për pasurinë. Këto informacione kanë mjaftuar për të përjashtuar të tjerë gjykatës dhe prokuror nga sistemi, por Mala i kaloi vettingun dhe premtoi se do të vazhdojë të punojë si deri më tani. Konfirmimi në detyrë të zotit Artur Malaj. S'kam asnjë koment veç asaj që ta komisioni i pavarur i kualifikimit, thjesht më ngele ta falenderoj për punën e bërë dhe vazhdoj detyrën. Para komisionit doli këtë të premte dhe prokurori Arben Dullapaj, i cili ka pasur në duar çështje të rëndësishme si ajo e bandës së Lushnjës apo Gërdecit. KPK i kërkoi sqarime për shtesën e katit në banesën ku jeton dhe $7,000 të dhuruara nga motra në Amerikë. Prokurori solli si provë disa fatura të tjera bankare për të treguar se këto lloj dërgesash janë të shpeshta, ndërsa shtesën e kishte deklaruar në formularin e 2007-s.